الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد Falëndërimet dhe adhurimet I takojnë vetëm Allahut, krijuesit të gjitha botrave, paqja dhe mëshira e Allahut, qofshin për njerë më të dashur, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për ata besimtar të cilët përcjellin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Xhamati I dashur, sot është xhumaja e dytë gjatë muajit të Ramazanit. Lusim Allahun e madhnushëm që ditët e kaluara Zotit e ketë pranuar. Edhe kjo ditë tani më e cila dal nga dal po kalon dhe po I vije koha e iftarit. Ditët tjera në vijim, Zoti I boft letë për ne dhe për gjithë besimtarët. E Zoti I pranov gjitha adhurimet e tona. Zoti I pranov të lutjet e hallexhive në kohën e iftarit. Ai cili ka një të sëmur, Allahu ja pranov të lutjet asaj familje që Allahu ta shëron ata. Ai cili ka një borxh, Allahu ja mundsov të I laj borxhet e tij. Ai cili ka një breng tjetër për fëmijën e vet, Zoti ja largoft atë gajle që e ka. Ai cili ka një dert në një familjen e tij, të çfarë do niveli qoftë ajo, Zoti ja plotsov gjitha lutjet e tij. Lusim Zotin xhamat në këtë ditë xhamaje që neve të na mbron nga azabi I varrit, e neve të na mbron nga borxhet dhe nga shoqëria e keqe. Lusim Allahun xhamat që familjet e tonë të cilët I duam shumë, ato janë krenaria, janë dinjiteti, janë shpirti jon, t'i ruan nga çdo rrugë e keqe, t'i udhëzon ata në rrugën e drejtë e u bëmfshin të hajrit për veten, për familjen dhe për shoqërinë. Lusim Zotin xhamat që fjala jonë e fundit e dalë prej kësaj bote me u kon duke thonë La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah Amin. Këtë ligjërat xhamat do ta fillojmë me thënien një psikiatri shumë të njohur, të një psikologu Elvin Semrad, I cili thotë kështu: Ju nuk mund të arrini gjithçka për aq kohë sa nuk jeni të gatshëm të paguni koston e asaj arritje. Ju nuk mund të arrini gjithçka për aq kohë sa jeni të gatshëm të paguani koston e saj. E tani, kjo fjali xhamat e këtij psikologu neve na vije pra në mendje lloj-lloj mendime, lloj-lloj idesh për arritjen e një suksesi në jetën tonë të përditshme. Prandaj, kur njeriu ka sukses dhe realizon atë, sigurisht ai ka pas një ëndër dhe ka pas një qëllim për me arrit deri në fund të atij suksesi. Nga kjo thënie këtij psikologu xhamat, na kuptojmë duke I thonë edhe unë vetes dhe secili nga ne t'i caktojmë vetës një ëndër. Nuk po flas një ëndër në gjumë xhamat, por një ëndër duke qenë në qut, edhe këto ëndra pra gjithmonë duke ditë dhe këto plane dhe këto ide gjithmonë janë falës. Prandaj xhamat ne duhet përpiqemi që t'i realizojmë ato. Ambicjet xhamat kanë përkufizime të ndryshme, të cilat bazohen në një mënyrë se si na dëshirojmë pra të arrijmë ato. Pse përmendi se ambicjet kanë përkufizime të ndryshme, kur dihet se një njeri ambicioz mund të jetë I motivuar të arrijë qëllimet e tij, por mund të jetë pra edhe në anën tjetër, në anën negative,
të përdor arrogancën, të përdor intrigët, e vetëm të arri që sipas atij që ai tjetë i lumtur. Prandaj, kësaj ligjërate dhe inshallah xhumën e ardhshme i kam lënë emrin të jesh ambicioz, të jesh njeri i cili ke ide dhe plane për jetën tënde. E para xhamot, ajo kostoja e cila neve na kushton këtë rast është ambicjet e tona në familje. Sigurisht, secili prind ka të qef që fëmijën e tij ta shohë mirë. Dhe qoftë gjallë apo vajzë, ai dëshiron ta shohë në gjendjen më të mirë, Edhe kjo dëshira është për secilin nga ne, dëshiron të martohesh, të kesh fëmijë, të edukosh ato, të shkojnë në shkollat më të mira, të jelini pasuri atyre. Këto këto janë shumë në rregull. Atëherë çka duhet të bëjë xhamot? Atëherë na duhet ta paguajmë për kostën, për ambicjet, për gjitha këto ambicie. Duhet me paguajt këto kosto. Nuk kanë fjalët e parja xhamot, sepse do të punojmë për fort për fëmijën tonë. Do të jesim ndoshta me orë të tëra pa gjumë. Gale dhe derët neve do të na lodhin që vetëm fëmijën tonë ta shohim mirë. Pra kjo kushton. Për me arrit dikon xhamot, kjo kushton. E me që kjo kushton atëherë, unë edhe ti duhet i nojmë pra vetës, andra edhe duhet i qesim ambicjet cilat pranë jetën tonë. Ambicia për pushtet dhe pasuri. Ke pa xhamot, ata të cilët kanë ambicie për pushtet dhe pasuri, kanë qu deri në të shkallë sa që të banë edhe luftra me karakter botëror, thuaj se në të gjitha vendet e botës, për me arrit ai në pushtet. Pra ambicia e tij në këtë rast xhamot paska atë domenin negativ. Sipas atij, ai duhet për me realizu ambicet e tija, duhet të vras, duhet të shkatroj, duhet bëj dëme, gjitha këto edhe më në fund si ai dëshiron pra në vendin e dur ati ku duhet më konë. Prandaj, jo gjitha ambicjet në qenë kanë pozitive, dhe jo gjitha ato andrat e secilit besimtar paskën efektin pozitiv. Do fillojmë xhamot një ngjarje me një shok pejgamberit tonë alayhis salam, i cili i kishte humbur gjitha shpresat dhe ambicjet e tija në gadishullin arabik të asaj kohe. Ai kishte emrin Adi ibn Hatim. Ky sahabi pejgamberit alayhis salam, duke ditë se baba i tij ka qenë shumë bujar. Mirë po djali i tij humb gjitha shpresat për me jetu në gadishullin arabik të asaj kohe. Ai ishte me fjalë qera, ishte dorëzu deri në pikën e fundit. Sipas atij, nuk kishte siguri, sepse ishte njeri i cili kishte pasuri, ishte kryetari i fisit, nuk kishte pasuri nga hajdutet, nuk kishte siguri pasuria e tij nga hajdutet e asaj kohe. Gadishulli arabik në atë kohë ka qenë i okupuar, i pushtuar nga di perandorit e asaj kohe, të cilët sipas atij ishin të pamundurat që të mposhtën perandoria bizantiane për shembull. Dhe ai vendos të largohet nga vendi i tij. Dhe ndërkohë xhamot, shpallja pejgamberit tonë alayhis salam nga ana e Allahut, si profet i Zotit, si dërguar i Zotit, thirrja e tij nuk ishte vetëm besimi në Zot. Thirrja e tij xhamot i jepte kuptim pra jetës. I jepte kuptim jetës dhe tani vjen ai momenti hijreti nga Mekka në Medinë. Dhe kur vendoset në Medinë pejgamberi alayhis salam, Adiu largohet nga Medina. Ai ka thonë kështu xhamot: nuk kisha njeri më të urrejtur në botë se sa Muhamedi. Ai thojtë Muhamedi, normal na duhet më thonë se Muhamedi alayhis salam. Mirë po,
duke qëndru jashtë vatani tim një ditë u mërzita dhe vendosa të kthehem në vendlinje. Dhe thash kështu, me që kam dëgjuar se është paraqit një profet me emrin Muhammed, do të shkoje të provoj ata. Nëse është gënjeshtor, s'ka shka më ban. Po nëse fol të vërtetën, së paku të dëgjoj çfarë po më thot. Dhe Adiu të regon në gjemot u nisa për në Medine, dhe në të hirë në Medine njerëzit më dalluan se unë jam, dhe thanë po vjen Adiu i biri e Hatimit. Nga largë më pa edhe Muhamedi a.s. Thot unë shkova dhe u takova me të në xhami. Dhe tani takimi pejgamberit tonë a.s. me Adiu në gjemot. A i drejtohet pejgamberi unë a.s. ati duke thonë, Adi ibn Hatim, po thot, unë jam ai. Shiko xhamot tani takimin e parë me pejgamberin tonë a.s. Nga respekti dhe nderi xhamot, që kur i drejtohesh dikujt, i drejtohesh pra në emër që e ka. Jo me thirr do që kanë merak, o ti, hej, në tonë. Jo, në bisedën e parë, me jamajt pra emnin në men, mu mundu pra. Pse rastësisht për shembull ka me në telefon, ti t'ja shkrysh emnin, edhe po ka edhe profesioni hala dhe ma mirë. Pastaj ka thonë Adiu, thot më mori për dorë pejgamberi a.s. pra Muhamedi a.s. dhe më çoi në shtëpinë e tij. Thot ka ndodhë 3 ngjarje që më mbetën në kujtesën time e t'jenë sebeb që unë tani ta pranoj Islamin. Thot, nga xhamia deri në shtëpi, thot doli një grua e cila ngriti zonin shumë pra, piskati, dhe tha unë kam një hall të madh. Unë dalë Muhamedi a.s. i ka ndihmu asaj gruaje, e këshilloj, i dha diçka dhe ajo u largua. Ka thonë Adiu, thot, unë kam nejt me mbretër, kam nejt me vezir, me ministra, me njerëz të mëdhoj, dhe nuk më ka ndodhur ndonjëherë një njeri kaq i madh, me post edhe me famë të madhe, mu ndalë me një njeri në rrugë, me bisedu me ta, me këshillu, me i dhonë diçka dhe me u largu. Dhe nisa të mendoj për hapi i parë, se ki nuk duhet të jetë dë një gënjeshtar, por vërtet, ka shenja të pejgamberisë. Thot pasi e mi largu nga rasti me atë gruan, doli një njeri i cili kishte hallë shumë, në gjendje të rëndë ekonomike, dhe i tha, o Muhammed, ma ban qarën mu. Dhe tani xhamot, a mendon dikush për shembull kur prej teje kërkon dikush një hallë një qare. Dhe thot Adiu, unë ndalë dhe pak më anash u largu, e këshilloj përsëri dhe i dha diçka atij. Mendova edhe me këtë rast, nuk ka të bëj me diçka gënjeshtër për këtë njeri i cili po i thot vetë se është i dërguar i Zotit. Ka shenja të profecisë ky njeri. Dhe arritja në shtëpi xhamot, tani jemi duke bisedu xhamot për ambicjet e larta që i kishte pejgamberi jonë a.s. I thot pejgamberi jonë a.s. Adiu thot, o Adi, pranoj Islamin që të shpëtosh. Ja përsërit 3 herë radhazi. O Adi, pranoj Islamin që të shpëtosh. Dhe tani mbetet diçka si i ngulitur dhe nuk din çfarë të bëjnë ky njeri me takimin e parë me pejgamberin tonë a.s. Dhe në gjendje xhamot, me njëherë Muhamedi a.s. ka nis me i thi ato barierat mes ti dhe Islamit, duke i thonë ati që ta pranon Islamin. Dhe na duhet me ndojmë xhamot këtë rast, se pejgamberi jonë a.s.
ati i tregon për ambicet e larta që i kishte vetë pejgamberi i Allahut. A shumë interesant se ati nuk nisi me i fol për shembull për melaçet, për Xhibrilin a.s. që vërtet është për të bisedu dhe për të mbajt ligjërat për ta. Nuk nisi me i fol për shembull për llogaridhënien, sepse ai akoma nuk ishte besimtar. Nuk nisi me i fol për shembull për namazin, për këto obligime, por thjesht nisi me i fol për ambicjet dhe për ëndrrat që i kishte pejgamberi i Allahut. Thot, o Adi, thot, unë e di ti çka të pengon ti ta pranosh Islamin. Edhe heshtja e Adiut pra ishte një farë pajtimi me këtë, se thot, pas meje qëndrojnë, pra pas meje pranojnë Islamin, një numër i konsideruar i atyre të cilët janë njerëz të varfër. Ata të cilët janë të dobët, nuk kanë pushtetin. Ata të cilët janë të mjerë dhe janë njerëz të cilët nuk kanë apetite të kësaj bote dhe ambicje. Unë që ndrojnë mbrapa tyre dhe ata janë bindshëm në besimin e tyre. Adiu xhamat ka hesht sikur ka pranuar gjendjen e tanishme e cila gjendet në atë kohë në gadishullin arabik. Dhe çfarë ndodh tani ambicet e larta të pejgamberit tonë alayhis salam. I thot kështu, thot për Zotin, pasha Zotin kështu me fjalë qera. Thot kjo fe do të triumfoj dhe bashkë me të edhe do të përhapet qetësia dhe siguria. Kjo fe do të triumfoj dhe bashkë me të do të hapet qetësia dhe siguria. Thot, o Adi, e din ti ku është Hira, qytet në Irak. Thot, kam dëgju, mirë po asnjëherë nuk kam qenë atje. Thot, do të vi koha kur një grua besimtare do të udhtoj nga Hira, qytet në Irak, e deri në Mekë, në Qabe, do të jetë i sigurt dhe nuk do të ketë frikë askujt përveç Zotit. Këto fjalë kur ja thot për pejgamberi jon alayhis salam, për ambicet e larta që i kishte pejgamberi i Allahut, i sidhën në mendjen e tij vërdall mendime të ndryshme. Thot, si është e mundur kur ky njeri po më thot mua se do të ketë siguri edhe do të ketë rahati kur unë jam largu nga gadishulli arabik, edhe duke qenë kryetari i fisit për shkak të mos sigurisë dhe rahatisë që janë në këtë vend. Asha xhamat, pejgamberi jon alayhis salam po mbjell optimizëm pra në zemrat e njerëzve në përgjithësi. Dhe gjithë ata xhamat, të cilët mendojnë se nuk ka rahati e nuk ka siguri e nuk ka të ardhmen në këtë vend, këta njerëzve ju mungojnë për ambicjet, ju mungojnë planet e tyre, ju mungojnë idejet e tyre për me pas për në të ardhmen, edhe të afërmet të largëmet për me vepru, për me bot diçka. Adiu ti thot, a ke ndëgju për Kisran, për perandorinë e asaj kohe? Thot, po, kam ndëgju. Thot, do të vije koha kur muslimanët do t'i marrin pasuritë e kësaj perandorie të madhe, edhe do të vije deri koha, momenti aty, sa që nuk do të ketë kujt mia dhënë atë pasuri, njerëz do të jenë gjithë të pasur. Adiu xhamat i ndëgjon gjitha këto me një kurreshje të madhe. Muslimanët në Mekë të dobët pa pushtet vetëm besimin. Sikur donte pejgamberi jon alayhis salam t'ja boj atij të qartë se nuk mjafton vetëm besimi, por besimi duhet i bashkangjiten edhe ambicet e larta, duhet i bashkangjitet edhe pushteti, edhe administrimi, edhe ushtria, pra elemente shumë pozitive për me ardhur në nivelin e duhur, për me arrit deri atij ku dëshiron ti. Dhe ka thënë më në fund, thot, o Adi, pranoje Islamin. Kur mi dha gjitha këto ideje xhamat, nuk u met gjatë tjetër për pas që unë të them shahadetin para ti. Nga një njeri shumë pesimist, një njeri cili tani synon pra të rrëzon perandorin e Kisras. Nga një njeri cili nuk kishte sigurin
në pasuri në jetën e tij, ai thot se do të vijë koha ku një grua do të udhtojë nga Iraku në Çabe dhe do të jetë shumë e sigurt, nuk do të ketë frikën askujt përveç Zotit. Pastaj ka thonë ki njeri xhamat, thot vallahi, koha dhe momenti kur unë isha dëshmitar, do thot kjo ka ndodhur tani, këto ndodhi xhamat që do t'i përmendi, nuk ndodhen kur ishte gjallë pejgamberi jon alayhis salam. Mendoj xhamat, kostoja e një ambicie të lartë nuk do të thot vetëm unë kur t'jem gjallë t'i realizoj ato. Ti mendoj tani për shembull një familjar për fëmijët e tu, për gjeneratën e 2 dhe të 3-ën, ajo kushton pra sigurisht ambicet e tua, mirë po ti ke qenë ideatori i asaj. Dhe çfarë ndodhet xhamat? Ka thonë, vdiq pejgamberi i Allahut. Nuk ishte më Ebu Bekri, dhe ishte ajo koha kur unë isha dëshmitari i asaj, kur një grua udhtonte nga Iraku në Çabe e sigurt dhe nuk ishte askujt frikën përveç Zotit. Thot unë isha dëshmitar i asaj rrëzimit të asaj perandorie shumë të fortë asaj kohe. Dhe gjithë besimtarët pra e morën atë pasuri, se cili njeri pra e mirë të pasurin me merit, kishte buxhetin në shteti asaj kohe dhe nuk kishte njerëz të varfër që do e merrnin atë pasuri, pra ishin gjithë të pasur. Dhe tani xhamat, kur i ndëgjojmë gjitha këto, atëherë unë i them pra edhe vetës edhe ti, mos e izolo pra vetën me gjitha ato kapacitetet larta që i kiti. Ne jemi njerëz dhe ne duhet të planifikojmë. Nëse vërtet dëshiron për me pas ardhmëri pra edhe në tashmen, edhe në tarmën xhamat. Mos e izolo vetën. Mos jeto pesimist se nuk bëhet mirë pra në këtë dunjë. Gabimi jon më i madh që mund në mja bën rinia jon për vetës, kur thot këtu nuk bëhet mirë. Neve Zoti xhamat na ka dallu nga krijesat tjera. Zoti neve na ka dhënë logjikën, neve Allahu na ka dhënë pra të menduarit dhe na ka dallu nga krijesat tjera, për shembull macja. Ke po se me këtë macën para do mujve na patën bën shumë të madhe o Zot, ishte mirë me rujt macën, ishte mirë me rujt macën edhe më njerëzit nisën këtë maca me ble, këtë shtëpi me majt macën. Lene pas Zotin, mos marrë me këto sene macën, e qelshen Facebookën në të hangër veç macën, shpi njone e kishë marrë një macën. A dini shka xhamat, Zoti, a di çfarë ka bo me ta? Ti ki arrit për shembull me një shtëpi shumë të madhe, apo je me një shtëpi shumë të varfër, çaja macën nuk ka me ndryshu. Ndërka që neve Allahu na ka dallu pra nga krijesat tjera, se na mund pra në të planifikojmë, të kemi ide edhe të veprojmë pra. Pse e përmendi këta xhamat? Kushdo që thot se ti mos planifiko se është kaderi i Zotit. Kja është ai perceptimi i gabuar i besimtarëve, kur thojnë nuk dihet kaderi i Zotit. Kush garanton ti se do të jesh gjallë? Është e vërtet, nuk na garanton neve kurkush do të jemi gjallë në kohën e iftarit, po deri në kohën e iftarit, edhe deri në ditën e fundit të Ramazanit. E me vite jone është na planifikojmë xhamat, na duhet planifikojmë. Na nuk përzimi në kaderin e Zotit, kjo është shumë e qartë. Kushdo që ka pas plane xhamat, edhe ka pas ide, ai sigurisht pra ka me arrit. Për shembull xhamat, një motër e jona e cila mund të jetë një stiliste shumë e fortë e veshjeve xhamat. Pse ajo mos jetë një stiliste shumë e fortë edhe ajo të bëjnë pra veshje për motrat të tona besimtare. Pra kontributi jot këtu më u kanë. Në djali i ri i cili dëshiron pra për me arrit në kulminacion. Ai për me marrë për shembull një çmim Nobel në shkencë. Kjo pra mund të arrihet. Ai çmimi Nobel xhamat nuk kanë vetëm për perëndimorët. Ai mund të jetë edhe për një Ferit Mohiç, një profesor i cili ka qenë prej këtyre të rojeve. Ai pra e ka arrit me mund e me lodhje dhe me sakrificë.
Pse për shembull në sport, klubi jon mos me arrit deri në ligën e ditë e medalën në ligën e parë. Pra duhet me pas ambicie, duhet me pas për andra. Ato idetë tua xhamot duhet t'i kesh dhe t'i qitesh në letër, edhe pastaj me nis me realizu ato. Do ta përmendim një rast xhamot me një lojtar shumë të fortë të tenisit, Egasin, i cili kur e ka fitu kupën e parë në tenis, e ka intervistu pra gazetari. Kur mohen për shembull, kur mohen garët në tenis, edhe jepet kupa dhe ati pra në mes të terenit e interviston pra gazetari atë sportistin. Dhe i ka thonë, si e ndjen tani vetën ti që e ke fitu pra këtë kupën e parë një jetën tënde. Egasi xhamot i përgjigjet duke i thonë, kjo thot nuk është hera pare imja, kjo thot është hera e 10. E 10 herë që unë po e fitoj kupën. Publiku xhamot që kanë qenë ati, kanë keshme të madhe, duke mendu se ki po ban hajgare. Po ban hajgare me tanë se nuk është kjo hera parë, pro 10, hera e 10. Edhe i ka thonë ati, po thot, e 10 herë unë që po e fitoj kupën, sepse gjdo herë kam ka qenë andër e imja, ambicie imja e lartë se unë kur të vi në garët e tenisit, do të sinoj pra me marrë vendin e parë. Dhe ja, thot, kjo është hera e 10 e cila dhe tani unë thot po e fitoj kupën. Dhe në atë citat, në atë ambient shumë mirë, ka pas duar tërkitjet madhe nga publiku se ki njeri pra, për 10 vite me radhë ka pas ambicje, ka pas andra për me realizu atë andrën e vetë. Pra po mu ishe xhamot, po mu ishe edhe ti me pas një andër, po mu ishe edhe ti mu kanë ambicios pra një jetën tonë të përditshme. Prandaj, nisën pra duhet ta përmendim këtë rast. Se kushdo që tjetë ambicioz, në rënd parë pra duhet të jesh njëri. Kështu përmend ajo psikologja që e përmenda në fillim, ai psikologu, se kushdo që do me arrit në jetën e ti, duhet të pagun pra kostën e saj. Lodhja, sakrifica, mundi, edhe më në fondën pra ti do të mish trofeun e kësaj bote. E në rënd parë pra xhamot, kushdo që në tjetë pra ambicios, në rënd parë duhet të jesh njëri. Duhet t'i paraprim pra sinceriteti dhe një jetën tënde. Të duash dhe të dashurosh. Pra një njeri cili ka urrejtje e inati, ai nuk mund me pas ambicjet larta xhamot, ai nuk mund me pas andra në realizimin e planeve të tia. Pra t'jesh njeri, të duash dhe të dashurosh, të ndjesh gëzimin dhe hidhërimin. Pra në jetën tënde do të kesh gëzime, edhe do të kesh hidhërime. Pastaj, të i përkujtosh gjitha ato sfida. Do njerë mund biesh në tokë, por mos harro se herë që kera në tokë, ndodhë pra të marrësh guximin edhe të ngrihesh pra. Kushdo që është ngrit nga toka, ki njeri ka sinu se unë muj me arrit deri në pikën më të lartë. Edhe kështu besimtari xhamot duhet jeton me ambicjet larta. Dhe mendoja takimin e pejgamberit tonë alayhis salam me Adiu, një njeri i cili i kishte humbë gjitha shpresën këtë botë. Dhe ai nuk e donte mo qytetin e vet, nuk e donte vatanin e vet. Pse nuk ka siguri, këtu nuk ka rahati, këtu nuk ka investim me gjithat pasuri që e kishte, dhe ai mendoi pra të largohet. Pejgamberi jon alayhis salam i theu gjitha ato bariera. I theu gjitha ato bariera sepse pejgamberi i Allahut nuk sinonte vetëm namazin, po namazi pa diskutim. Në rregull gjitha është kjo, por sinonte edhe më tepër pra, me jetu këtë jetë xhamot, me ndërtu e me pas bollëk, e me pas zhvillim, me pas gjithat mirat, ama kjo bëhet atëherë kur ti edhe une pra e paguajna kostën e asaj arritjeje. Çdo liri xhamot që ka ardhur në këtë botë, në secilin vend pra kostën e ka pas pra
gjaku dhe dëshmorët. Çdo njeri i cili ka desh me pas sot një diplom, kosta e ati ka qenë pramësimi, angazhimi, përpjekja dhe më në fund pra ka vendin e punës. Çdo njeri i cili ka desh pra me arrit dikun lartë, a i ka dhonë gjithë shka, mirë po gjithmonë duke e pas sinceritetin edhe një jetin e pasër që duhet me pas pra si besimtar. Prandaj xhamat, le të jetë kjo edhe kjo xhama e jona, edhe kjo xhama e jonja me plot ambicje të larta. Me plot ambicje të larta, me plot ëndra në jetën tënde se vërtet ti mundesh me ja arrit. Mundesh me ja arrit. Pra na po mujna me arrit xhamat sot e 14 ditë e Ramazanit, nëse nuk jam gabim. Edhe po e agjerojmë, po. E 14 ditë e agjerimit dhe tani na po falim namazin e taravis. Po falim namazin e sabah. Qetri po shkon në punë dhe po ashtë agjerushëm. Fëmia jonë po agjeron edhe po vjen për e falë namazin e taravis. Me fjalë qera, nga pasuria jote ti po ndonë dhe po ndihmon një student, po ndihmon një jetim. Dhe ti tani kje planet në fund të Ramazanit, çfarë duhet me bë unë me fitrën dhe me zeqatin tem. A ke ashe xhamat, po mendon edhe për mas di javeve çfarë duhet me bë. E pse mos mendojnë xhamat për 20 vitet e ardhshme çfarë duhet me bë. Kjo është shumë normale, planifikimi, idetë e tua, ambicet e tua, gjithmonë pra duhet të jenë pjesë e pandar e kësaj bote. Lusim Zotin xhamat, lusim Zotin pra në këtë ditë xhamaje që Allahu t'i pranon pra lutjet tona, në rend parë xhamat. T'i pranon adhurimet tona. Edhe kjo është pra një adhurimi jonë. Edhe kjo namazi jonë të cilin na po e falim është një adhurimi jonë. Edhe agjerimi. Dhe çdo vepër të cilën na ndjemi duke e bë, sigurisht dhe kemi atë bindje se Zoti jonë do e pranon këta. Jemi duke e bë nga dashuria dhe nga respekti dhe nga besimi i fortë që kemi dhe gjithmonë duke mendu se kush e kërkon këta, e kërkon pra Zoti jonë. E pse na mos ta bëjmë këtë? A duhet jetojmë në i lumtur popra, atar bën vepra të mira, kjo ka me qenë pra një nga hapët e parë drejt arritjes planeve tua në këtë botë. Allahun e lusin neve të na falë burra. Zotin neve të na mëshiron. Sigurisht gjithë ato fjalë të mira